Ervin Salianji dhe Grida Duma po shndërrohen në një nga çiftet më të dashura të publikut shqiptar. I ftuar në një emision, ka qenë ish deputeti Ervin Salianji për një bisedë pa filtra mbi kohën e kaluar në burg, aktualitetin në vend, si dhe për dashurinë e tij të jetës Grida Dumën. Gjatë intervistës, Salianji u pyet se si ndihet një burrë që ka pranë vetes një grua që është konsideruar prej kohësh një figurë model në skenën publike shqiptare, si në politikë, ashtu edhe tani në televizion. Mes ndjeshmërisë dhe krenarisë, Salianji u shpreh: "Është shumë, është fat, pa diskutim. Është edhe pjesë e krenarisë, por edhe botëkuptimit dhe ndërtimit të gjithë asaj që unë jam. Siç e keni parë, e kam mbajtur aspektin personal përgjithësisht të kufizuar në diskutimet publike, por pa diskutim që është pjesë e rëndësishme, pjesa më e rëndësishme e imja", deklaroi Salianji. Ndër të tjera, ai la të kuptohet qartë se marrëdhënia e tij me Grida Dumën është jo vetëm një lidhje dashurie, por edhe një bashkëpunim me vlera, vizion dhe mbështetje reciproke. Ne duhet të rikujtojmë se Ervin Salianji kaloi një kohë të gjatë në burg, por tani që ka fituar lirinë, dashurinë që ka për Grida Dumën e ka bërë shumë publike. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.